Territori i Kosovës për datën 19 qershor 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave kalimtare. Në disa zona malore, gjatë pasdites nuk përjashtohen rreshje të dobta dhe afatshkurtra lokale. Bazuar në sinjalet e përgjithshme rajonale, rreziku për rreshje mbetet i ulët. Paraditja do të ketë intervale me diell në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa pasditja vijon me mot të ngrohtë dhe vranësira të lehta lokale. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 11 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 29 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i lartë rreth 7. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:50 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:23 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovica 12 deri në 28 gradë Celsius, Podujev 11 deri në 27 gradë Celsius, Skënderaj 12 deri në 28 gradë Celsius, Pej 13 deri në 28 gradë Celsius, Prishtinë 12 deri në 29 gradë Celsius, Gjakov 13 deri në 29 gradë Celsius, Malishev 13 deri në 29 gradë Celsius, Gjilan 12 deri në 28 gradë Celsius, Ferizaj 12 deri në 28 gradë Celsius, Kaçanik 11 deri në 27 gradë Celsius, Suharek 13 deri në 29 gradë Celsius, Prizren 13 deri në 29 gradë Celsius,